Aksioni i policisë kundër kontrabandës kryesisht me barna ka përfunduar. Situata në rrugën pranë shkollës teknike në gjuhën serbe në Mitrovicë është kjo. Gjithë ky shkatrim është si pasojë e rezistencës që e bën serbët lokal të organizuar mëngjesin e së mërkurës ndaj policisë së Kosovës që po zbaton të urdhërin për aksion. Qytetarët kishin dalë të shihnin gjithë gjendjen e krijuar. Shumë makina kryesisht me targa të Republikës së Kosovës ishin cak. Ndërko kamion të zjarfikësve të ndërmarjes publike për pastrimin e qytetit kishin blokuar u të kryqin bilagjën e boshnjakve që u bë barikada numër 1 për këtë dit. Filmimi e raportimin nga ky vend ishte mjaft sfidues. Grupet të tërinjeve sulmuan ekipet mediale që po raportonin nga vendi i ngjarjes. Sulmet me mjete shpërthyese ndaj gazetarve e xhiruesve bëheshin edhe në mënyra tjera. Barikadën e dytë serbët e bën në rudar të zveçanit pran kryqit të madh. Ballafaqimi mes barikaduesve dhe forcave të renditur më parë, këtu ka lënë shenja gjithandej. Duket se janë përdorur edhe armët. Ndërkohë, një tentim i vogël për bllokim u bë edhe në Zubin Potok. Ky vendbanim nuk ishte në mesin e 5 komunave ku u zhvillua aksioni policor kundër kontrabandës.